Masivet pyjore të Kuturmanit në Librazhd janë përfshirë nga flakët prej 3 ditësh. Për shkak të terrenit të vështirë, mjetet zjarfikse nuk kanë mundur të ngjiten deri në vendin ku janë shfaqur vatrat e zjarrit. Mësohet se flakët vazhdojnë të përhapen, duke u favorizuar edhe nga era. Deri tani, sipas repartit të zjarfikseve, janë shkumbuar 10 hektar me pyje. Atje ka pas vatra të vazhdueshme për 2 ditë rresht. Është një zonë që mjetet zjarfikse nuk veprojnë dot, po përpiqemi si të vetëm me mjetet rrethanore, në bashkëpunim me komunitetet dhe zonën, drejtuesit e komunave atje. Sa i përket rasteve të tjera të zjarrit në qarkun e Elbasanit, si në ullishtet e qytetit, ashtu edhe në rrethinat e Gramshit, mësohet se nuk ka pasur probleme në shuarjen e tyre nga mjetet zjarfikse. Megjithatë, drejtori rajonal pohon se ka mungesë të efektivëve, madje edhe gjendja teknike e mjeteve nuk është në nivelin e duhur. Ndërkohë, një tjetër vatër zjarri është shfaqur në zonën e Portu Romanos në Durrës. Flakët kanë përpyrë një sipërfaqe të madhe me ullishte dhe shkurre. Mjetet zjarfikse janë angazhuar për shuarjen e flakëve, të ndihmuar edhe nga vetë banorët.